Ekshiri safin vallahi nuk ashtu asnjë njeri. Kja është umet i vdekur. Kja është umet pangjenja. Kja mendon se nëse ki nuk ka për gdhelje dhe mashir për vetën e vet, për vetën e vet, ta shpëton nga zjarni xhenemit. A mendon se ki ka mundësin tunel me i 5 vet bu bo hafiz i Kur'anit për të mbrojt vatanin e vet, apo për të mbrojt ndërin e vet, apo për të mbrojt dikën? Asesi vallahi, vallahi, ai që si përgjigjet Allahut në namaz, ai që nuk i përgjigjet Allahut hayal as-salah, di nëse nuk i përgjigjet dhe Allahut hayal al-falah. Keni dështu vlezët të ndërshëm, kur muezinit nuk i keni përgjigj, kur Allahut në thërët pesën dite, ne nuk i përgjigjmi në rahati. Fmi ton kanë me ngronë, nuk kemi të lënduar dhe të sëmur në shtëpit, nuk kemi asni bela. Me gjitha ta nuk ndryshon gjengje një umetit, Allahu nuk e ndryshon gjengje në umetit, për deri sa ne nuk ritmi dhe vetë të ndryshojmë gjengjen tonë kja e parë. E dita prej atinve bojkotës, njoni prej neve dhe qëllën të bojkotojmë, Pepsi atinve, Coca-Cola atinve, po kejtë për atishin, ne nuk do t'i bojkotojmë të gjitha njavish do t'a bojkotojmë. Jep janë i besën Allahut azdo a gjerë dhe unë po jo tregoj, në kohën kur Izraili e kishte motojnë dhe thëriste, jep një $1 për Izrael që të mbijeton kishtet. Pra jep një $1, solidarizohu me ta që të avraje një musliman. Dull firma e dohoni dhe tha 18% fitimeve i keti. Një statistik, vetëm botën arabe ka 100 milion fitim, shkojnë për t'i vrovë lëzdit e tonë pi dohonit. Çdo cigare që e kallë dje se apëllun në gjoksin e fëmijës së Gazdës, çdo duhan që e kallë dhe cigare prej sodit, dje se je duke dhezën ka një plum, gjoksin e fëmijës fistan, gjoksin e fëmijëve t'jo, gjoksin e atyreve të cilët ju shujten, ta njetën e tyre me thonë baba, s'ka më emni bakë, s'ka më emni nonë, ju shu andra nonave të cilët, e ngritën anonave të cilët i rritën fmitit tire me vështërsi, me shpresë që në dit ato fmi kanë migëzu, ju shujt andra e tire. Qëfar keni me thonë atinve të vejave të cilët s'kanë buk me ngronë? Qëfar keni me thonë atinve që kanë metë pa dur dhe pa kam, dërza ti duhonin e të se në le? 18 eron pa qeq i jep kontra vlavit tanë, edhe mund të regon se unë i du vlasnit e mi, unë jam prek shumë për vlasnit e mi, unë i falë atire qatë për vlasnit e mi, unë e derdhe lotë për vetit e mi. Uffin leke, o lima ato atë, uffin leke mjeri, ty o njeri, i cili s'ke mundësi një qeftonin të lishë, ta praktisë për shëndetin tanë, gjithashtu ta praktisë për zotin tanë, po masi si bone për kejtë këto, lej more për vlavin tanë, se kjo atë qotë që shtatë tonë për imbejmë bikok, atyre që soj për imbledhin edhe pjesë të trupëve të arvenëntarëve të familje dhe të tyre. Pra u leo të ndërshëm, solidarizimi me to, për kërarja për to, shfalja dhe shfaqja e padrejtësit që zhvillohen dhe i tyre, kjo është obligim, pra le kërkoni falje ndështa, Allahu azza wa jalla zbut zemrat e ti dhe nëj falin, ndërsa një pjesë e umetit mos të kërkojnë falje, nga se falje të tëre nuk pranohet vëllahi. Nga Allahu azza wa jalla ka thonë Kurani Kerim, kulla ta të dhiru, mos njëp një falje se juve nuk ju pranohet arsia. Kush janë këto? Ata të cilët se qëllën gojen për të folë për to, ata të cilët u solidarizuan me to, ato që ende bashkëpunojnë me armiqtë e Allahut kundra muslimanve, ata të cilët nuk u dhimbën për vëllezërit e tyre, ata të cilët i arsjetuan dhe veprimin e armiqve të tyre, ata që ende bashkëpunojnë me të qerët, pra leo të ndërshëm ato arsjetonu apo mos u arsjetonu, arsjetimi dhe arsjetimi është i barabartë. Gasë Allahu azza wa jall ka thonë Kurani Kerim, Allahu nuk ja pranon arsijën e tyre të cilët u banën me mec me gjuën Allahu azza wa jall dhe nuk o solidarizuan së paku me vëllezrit e tyre.